Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët të dashur miq në vizionin e pasdites, gëzuar të gjithë besimtarëve katolik Pashkët, të cilat ishin dje dhe në fakt ju urojmë të gjithëve gëzuar mbarësi dhe shëndet në familjet tuaja. Sot në fakt në pjesën e parë të emisionit do bashkojmë pak këtë traditën e Pashkëve bashkë me muzikën. Do thonë ju si do ta bëjmë këtë gjë. Ne kemi ftuar në fakt një djalë bashkë me maman e tij, një djalë në fakt që keni parë në spektaklin Gjeni u i vogël. Në fakt janë një familje katolikësh dhe do të na tregojnë si e kanë festuar Pashkët dhe patjetër eksperiencën që kanë tek Gjeni u i vogël. Pa humbur kohë, dua të përshëndes maman, fillimisht Vjollca Ramaj që është me mua, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Kënaqësi dhe Jason Ramaj, mirë se erdhe. Kënaqësi që jeni sot me mua. Jason, të komplimentoj edhe nga afër, ke një super Z, je një artist i lindur, si po shkon fillimisht eksperiencë? Po shkon shumë mirë. Deri tani jam tek nata e gjashtë, deri tek nata e gjashtë. E gjashta. Po shkojnë shumë mirë, po përgatitet, super. Mami, si ishte Pashka për ju? Më tregoni pak, duke qenë se jeni një familje katolikësh, besoj e festuat me familje, si ishte për ju? Si festohet tek ju? Pashkët janë një ndër festat më kryesore që festojmë. Dhe e festojmë me familjarët, me të afërmit. Varet me ato që nuk e festojnë, se gjithse cili i ka Pashkët në shtëpinë e vetë. Çfarë të thot Pashka për ty, Vjollca? Ringjallja e Krishtit. Është e rëndësishme për ju? Shumë. Më trego pak si janë me përgatitjet, si a merresh me përgatitjet të ushqimit? Merremi me përgatitjet, blejmë edhe gjërat gatshme, se tani kanë ndryshuar këto kohët moderne. Cilat janë ato ushqimet që zakonisht për te i vezëve? Veza është simboli Pashkës, edhe është rifillimi i pranverës. Veza e kuqe simbolizon gjakun, sikur është lyrë me gjakun e Krishtit. Dhe atëherë gjëra tjera, mish të pjekur, të kecit, të qingjit, varet edhe të pëlqimet si pas familjeve. Normale. Ëmbëlsira tani më shumë përdorin baklavan, kurse më përpara kanë pas ëmbëlsira tradicionale që pëlqenin, po tani çdo gjë është modernizuar dhe njerëzit përgatisin ato që pëlqejnë më shumë. Besoj, kur krahason festën e Pashkës, kur ke qenë më e vogël më tani, pa tjetër kanë ndryshuar gjërat, apo jo, Vjollca? Po, shumë kanë ndryshuar. Si ka qenë atëherë? Atëherë dilnim në përlagje, do më thëmë vizita në përlagje, tani vizitat si kur... Janë zbehur pak? Janë zbehur shumë. Vetëm këke për drejkë, se sështë se bohen vizita shumë pak. Në kishë shkoni? Shkojmë edhe në kishë. A po edhe për te i Pashkës besojë? Pa, po, pa. Jemi besimtar, besojmë në Zotë, normal, kur kemi ko, i kushtojmë. Ja keni trashëguar dhe fëmijëve këtë traditë të Pashkëve. Jason, si është e ti festën e Pashkës? Festën e Pashkëve shofë si mbledhje familjare, ose teze... Gjithë bashkë? Në këshu, po. Dhe festojnë. Të pëlqen? Po. Të pëlqen. Tani, unë duhet flas pak edhe mënyrën se si momenti që mblidheni për shumë, mblidheni për drek, apo mblidheni për dark. Dhe më thënë se është edhe ringjallja e Krishtit në 12 natës, pas ta është edhe dreka. Kë preferoni të bëni? Preferojmë edhe drekën edhe darkën. Të dyja. Era e parë që sa po mblidhemi, ndezim qiriun, si që është tradita, lutemi e bëjmë kryqin si pas traditës. Mrapa ulemi në tavolinë, kur çdo gjë është gati. Me zi e prit Jason në Pashkën, apo është diçka normale? Është diçka normale. Normale. Po, normale nuk është eksperienca që bukalon të Gjeniu, ta ndryshojmë komplet tani atmosferën, tashmë të shojmë prej 6 javësh të Gjeniu i vogël, edhe njerë të komplimentoj, sepse vërtet ke dhenë një super performancë. Jason, ka qenë një pasion që ke pasur kënga, ka qenë rastësi, kush e ka zbuluar talentin tëndë? E kanë zbuluar dhe motrat e mija, që janë më të mdhaja se unë, që në moshë të vogël, që 4 vjetë, diçka e tjilë. Për shembull, shkonim diku dhe unë doja gjëja pa tjetër muzikë. Për shembull, në makinë me mamin, i bia kasetofonin gjithkohës dhe gjëja muzikë. Edhe këndoje normalisht, se pa tjetër zëri ishte shumë i rëndësishëm. Mami të digjoj më pas, apo ishin motrat që thanë mami shiko se Jasoni këndonë? Jo, motrat hapshin këngët e veta që në atë kohë. Edhe unë
Nga njërë që ngjoja të nesërmen, i dija për mendesh, i dija dhe i këndoja. I këndoja me njëherë, çfarë lloj gjuhe, anglisht, italisht, besoj e riprodhoja. Dhe si vendoset tani tek Geniu, që të merrshit pjesë tek Geniu? Bërë audicionet në Tiranë, pastaj u pranova për herën e dytë, që bërë audicionet tek Tringu. Pastaj niset netët, që ishe nata e parë, nata e katërt. E prisit të pranoheshe? Po, e prisja. E prisja? E prisja. Mami, si... Ishim të sigur që do pranojaj. Ishe sigur të këtë talenti Jasonit? Po, se Jason ka marrë pjesë dhe... The Voice Kids 2. The Voice Kids, të Top Festival. Të kompeticionet e tjere dhe i kështë dhe në provat. Po, dhe... E shofim paka shumë, ne vërtet si jemi që merimi me muzikë, po... Po, ishte diçka që erdi... Javlen. Javlen. Normalisht është një fush e vështirë dhe pa tjetër shpesher ky talent do edhe punë. Nuk e di sa ke punuar ti, Jason, për vokalin tënd. Është komplet e natyrshme ajo që ke apo ke punuar edhe vetë? Kam punuar nga që jam dhe në kurs. Jam një akademi për 4 vite. Bën kanto? Po, Akademia e Klea Hutës. Po, luan edhe një vegël tjetër, për shumë një vegël muzikor? Kitarë. Kitarë. Kitarë dhe piano. Kitarë dhe piano. Bëj shkollën e liceur në artistik. Po, je edhe të kliceu. Si e mendon tani, deri tani si ka shkuar? A ke qenë i knashu me performansat e tua, këngët që ke përzjedhur? Po, kam qenë shumë i knashu. Si e pe jurin? Të emocionuar, tek nata e parë, tek nata e katërt prap të emocionuar, të shokuar paka shumë. Të shokuar? Do më thënë, je i knashur deri më tani si ka shkuar. Po, kush të duket më i afërt me ty në juri? Pra, kush shej që të mbështet më shumë? Êshtë Gjagji Adi. Adi Hila, pse qëfar të ka thënë? Edhe Vikena, të gjithë janë të mirë, Biles shumë të mirë, ju apin kurajo të gjithë fëmive, se të gjithë janë fitues, pavarësisht se një do dali në fitore. Po, pa tjetër. Po, përdej se janë nëzirë nga gjithë Shqipëria a i numër, të gjithë janë fitues dhe janë shumë të mirë, edhe pse nga nata në natë, nga një do hiqet se ashtu është... Êshtë formati. Êshtë vërtet kjo që sa po the Vjosa janë zërat fantastikë, sinqerisht, po në alën pa fjalë. Më qësë për më dhe konkurentët të tjerë, Jason, cilin konsideron ti përveç vetës tënde konkurentë të fort? Anjën, Marinelën, Franceskën. Po, Franceskën, ka dhe sa tjerës. Janë shumë të mirë. Këtë thëmë vetëm emra vajzash, a? Po, edhe Rejnë, po. Së përshaj ka, pa tjetër janë shumë. Të gjithi kam shokë, të gjithi kam miqë. Qëfar ke frikë ti, Jason, për konkursin? Ose, letë themi, qëfar ke frikë kur parë se të performosh? Thjesht kam pak emocionën, ndo shta mund gaboj me ritmin, ose me... Fjallën, do shta. Po, deri tani nuk ka ndodhur. Jo, ka ndodhur tek një natë. Ka ndodhur një natë? Tek një fragment, po. Dhe qëfar, si e përbalove, si e shpëtove situatë? Jo, shumë mirë. Shumë mirë. Nuk unë vure në fakt, ka qenë një moment i vogël. Tani, me muzikën ke kohë që merësh, pa tjetër tashme duke si kur është futur në rrugtimin profesional, po nuk e di familja do dëshironte që Jason i të vazhdojnë të këtë rrugë profesionale? Pa tjetër. Tanin e gjithë prind që kuptanë dhe që është i vedishëm që fëmija i vetë ka një drejtim, a i në drejtim duhet të investoj se skepse që ndikun tjetër me dëshiren e prindrit. Pra të jetë një këngëtar i tregut dhe tjetë profesionist. Me shkollën me ndonë të vazhdojsh diçka për muzikën, Jason? Besoj se do vazhdoj për kanto. Për kanto, pra nuk preferon një tjetër profesion, gjithmonë muzikën. Po, gjithmonë muzikën. Pra ndaj e kemi dërgu të liceo artistikë. Që të vazhdoj. Si ke pa performantë? Biles, kemi deshur që në klasë parë të vazhdojnëte, po ishte shumë i vogël edhe... Së pata mundësin dhe u futa në klasë 6. Ska problem se dhe zëri piqet dal nga dal. Nga performansa që ka bërë Jason i deri tani, cilja ka qenë e performansa që t'ka pëlqyer më shumë, Vjosa? Natën e parë, të them të drejtën, jam shokuar. Momentalisht edhe komplimentat që i bënë juria, edhe qëndrimin s'kejnë edhe gjdo gjonë, jam befasuar, sa që jemi edhe përlotur. Në fakt, jemi përlotur edhe për fëmijët e tjerë, kur seleksionohen, se sa do, kur eliminohen,
sa do mendojnë fëmin tënë normal, kur janë gjithë të mirë, po këshu është formati. Nuk e si, çfarë më mirë është Vjollca, Jason, është nga ato që të mbështet, është nga ato që të bën kritikën, ajo që emocionohet, se gjithë më mamë emocionohet. Kritika të blenë. Edhe më mbështet edhe më kritikon. Cila është kritika që të ka mërzitur më shumë, që të ka bërë mami? Rri drejt, performo, kështë. Lëviz, rri lirëshëm. Edhe kritikat që i bën juria, vlejnë, piles shumë mirë që jo vënë dukje, se gjithmonë fëmija nuk e din gabimin. Normalisht, është shumë e rëndësishme që ti dëgjosh kritikat edhe përmirësohesh. Ku është Jasonin më shumë tek muzika e huaj, tek muzika shqiptare? Tek muzika e huaj, sikur ky sapo ka filluar, Shqip nuk dinte tamam, edhe për vishej, vishte këpucë, merë të këpucë aty të portmandoja në koridor, vishte, vënd të sikurimi tante, që nuk dinte akoma me folë Shqip. Edhe ne e mendonim që atëherë që ky që po bënë. Imiton të para pasyrës, besoj, e? Po, duke bilbizuar, e? Jo, na dilte, kuptonim gjëve të mësi që ishim të dhoma të guzhina po rini, me na vinte me këngë. Bravo. Qërë këngë shkëndon të në atë ko, Jason, isa i vogël ka qënë? Më shumë anglisht, se nuk është... Edhe synoj për të bërë një këngëtar i famshëm në tregun në botëror, ose në Amerikë. A, në Amerikë e ke synimin, e? Po, e kam nëndër. Mirë, është hende erët, por këto hapa që ti po bënë janë shumë të sakta për të përmirësuar. Më trego pak në shkollë si të trajtojnë tani, se tash më çdo javje në Vision Plus, të shojnë, të ndjekin, çfarë të thua shokët? Vetëm ato të klasës, Duart Rokasin, kur jepet që është nata ime, më thonjë që bravo, ke kënduar shumë bukur, dërsa në shkollë nuk është se... Jo të gjithë e marrin vesh që mund t'jetë Jason... Për shembull. Duket dhe shumë modest, Jason. Më shumë edhe. Nuk është se... Nuk e tregon dhe shumë që farë bënë. Nga këngë që ti ke kënduar deri më tani, cila është e preferuar ajo të si performancë? Në natën e parë, I Don't Wanna Be You Anymore, të Billie Eilish. E kujtoj. Tani nëse unë të kërkoj një fragment vogël, ma këndon? Një të vogël? If teardrops could be bottled, there'd be swimming pools filled by models. So the tight dress is what makes you a tour. Wow. Direkt, pa mbaruar unë frazën, me njerë filloj, një artist i lindu, bravo. Falim dirë. Të përqen Billie Eilish? Po, përqen. Kush është këngëtari të përshuar? Billie Eilish. Billie, e? Po nga shqiptarët? Nuk është se kam, nuk është se kam të preferu. Ndëroni bashkëpunim ndërkombëtar, do më thuash po, Billie Eilish. Po, nga shqiptarët nuk ndëroni bashkëpunim, se në pas është ma e thjeshtë për të filluar. Ndo shta me Yli Limanin. Me Ylin. Okej, ja të shojmë si do shkojmë. Qëfar presim të shojmë nesër, Jason? Paka shumë, qëfar mund të zbulosh? Këngën, që kemë? Këngën që të këndoj, do më thënë, është Control. E Zoiz, fletë për... Ska probleme, mos na e zbulot gjithë, nëse duhet të shojmë. Je emocionuar, je përgatitur? Po, po. Ke frikë për eliminim, nuk besoj? Jo, si është. Jo, s'kemi frikë. Atere, mami, qëfar mund të themi për të mbyllur, qëfar mendon për Jasonin tani të gjinju i vogël? Si do shkoj? Si është? Tani duhet shumë punë, se gjdo javë duhet të përgaditit me këngë të reja, po, ta shofim, kjo e ka ndorë. Do të bëjmë krenare mamin edhe këtë javë? Po, tjetë. Gjithë familjen, gjithë fisin. Gjithë familjen, gjithë fisin. Pa tjetër. Edhe unë jam shumë sigur që të shkoj shumë shumë mirë, ke një zë fantastike, Jason, vazhdo puno, me pasion, me përkushtim, se asë njëherë nuk të lënë kjo punë e madhe që ti po bënë. Falimderi shumë, zë njëherë, sa falimderit. Jason, suksese. Shumë falimderit. Me zi presin performancën të ndë.